Miq të Gigrum, sot do t'i flasim për një teknologji të re për mbrojtjen e ekranit të smartphone-it tuaj, një teknologji që ne zbuluam vetëm pak ditë më parë që ofrohet edhe këtu në Shqipëri. Quhet WowFixit dhe është një teknologji nanomolekulare për mbrojtjen e ekranit që ne e porositëm në wowshop.al dhe sapo na kam bërritur me post në studion tonë. Të kesh një screen protector për smartphone-in tënd padyshim që është një must dhe WowFixit është më i veçantë nga të gjithë. Ai vjen në formën e lëngut dhe në momentin që aplikon të arrit një fortësi prej 9 dhe gjithashtu është një super opcion për gjithë ata të cilët e urrejnë xhamat klasik mbrojtës, të cilët janë edhe shumë të dukshëm në momentin që aplikohen. Por jo vetëm kaq. WowFixit është edhe 97% mbrojtës kundrejt baktereve dhe 93% arrin të bllokojë të gjitha rrezet elektromagnetike që smartphone-i juaj lëshon. Por le të shohim se çfarë përmban kutia brenda dhe si aplikohet ai. Atëherë në momentin që hapim pakon, gjejmë manualin e përdorimit, që sigurisht nuk keni nevojë se po shikoni këtë video. Kemi një leckë që sigurisht do të shërbejë për pastrimin e ekranit dhe dy pako të tjera të vogla ku gjenden edhe solucionet, një me numrin 1 dhe njëra me numrin 2. Në numrin 2 sigurisht që gjenden edhe solucioni, pra pikërisht screen protector. Tani do të kalojmë në fazën më të rëndësishme, aplikimin. Së pari, me letrën e lagut, të cilët e gjejmë në pakun numër 1, duhet të pastrojmë smartphone-in ton nga pluhurat apo nga papastërtitë e krijuara. Dhe sigurisht do të mundohemi që ta pastrojmë sa më mirë sepse çdo shenjë e gishtërimeve do të mbetet aty edhe pas aplikimit të screen protector. Kështu që duhet të mundohemi që në detaje ta pastrojmë sa më mirë vertikalisht dhe horizontalisht ekranin e smartphone-it. WowFixit këshillohet edhe për pjesën e kamerës, sigurisht nëse ajo është prej xhami, dhe mund t'i ofroj edhe kësaj pjese një mbrojtje ideale për smartphone-in tuaj. Okej, besoj se tani është pastruar, jam munduar që t'kaloj në çdo detaj të ekranit, dhe pikërisht tani do të marrim pjesën e copës së zezë, dhe do t'i kalojmë edhe një herë sipër ekranit. Kjo është një copë e zezë me mikrofibra, që sigurisht do t'i ofroj një pastrim akoma më të mirë të ekranit. Në fakt, për të shtuar ato që thash në fillim të videos, WowFixit është tepër rezistent, dhe është aq rezistent sa është edhe mbrojtës ndaj ujit. Kështu që do t'ju ndihmoj lidhur me çdo aksident i mërzitshëm me gotat e ujit, apo ku jeni në një kafe duke shijuar një pije apo një macchiato. Kështu që WowFixit do t'ju mbroj nga këto aksidentet e padëshiruara. Okej, pra edhe me copën me mikrofibra, unë mbarova, dhe tani jemi gati për aplikimin e lëngut. Në këtë paketim, gjendet pikërisht lëngu nanomolekular, që është në formën e lëngut të shpërndar, për të bashkuar tani në ekran dhe për të kryuar një masë mbrojtëse të jetë rezistente. E hapim dhe nisim të aplikojmë mbi ekran për rreth 3 minuta. Mundohemi që ta përhapni atë në çdo cep në fakt, duke kaluar shumë herë, pa harruar edhe kamerën në pjesën e pasme, sigurisht. Si që mund të shikoni, ajo vjen në formën e lëngut, por pas pak dhe shikoni se si ai do të thaj, do të kthehet në një mas të vetme. Dohet përmendja, në rast se ndonjëri nga ju është duke përdorur tani më një smartphone i cili ka një fingerprint në pjesën e ekranit dhe dëshiron të përdori këtë lloj screen protector, nuk ka pse të shqetësohet sepse WowFixit nuk ndikon as pak në njohjen e shenjave të gishtërimeve. Kështu që nuk duhet të shqetësoheni. Si thash, nuk duhet të harrojmë edhe lëngun tek pjesa e kamerës, sepse sigurisht edhe aty dëshirojmë që të kemi një mbrojtje. Mirë, u shpenzova pak më shumë se 3 minuta, kjo për të siguruar që të kemi një mbulim shumë të mirë. Dhe tani, që lëngu të bëj punën e tij dhe të thahet për të krijuar një shtresë mbrojtëse, rekomandohet që të le të thahet nga 1 deri në 5 minuta.
Ja, pra ky është rezultati final, mbasë kemi aplikuar wall fixit mbi ekranin e smartphone-it. Siç mund ta shikoni, është thjesht i padukshëm, as nuk mund ta gotoni në rast se ky smartphone ka një screen protector ose jo. Wall fixit vjen në disa versione të ndryshme, ne sigurisht zgjodhëm atë për një pajisje, e cila kushton 1200 lek, por ju mund të zgjidhni midis versioneve të tjera të cilat ofrojnë mbulim për 2 pajisje ose për 4. Fundja në rast se ti dhe shoku jot dëshiron që të blesh këtë screen protector, pse jo mund të përfitosh nga kjo ofertë. Ju mund ta porositni këtë screen protector në websajtin e wallshop.al dhe në fare pak orë ai do t'ju mbërri në shtëpi. Pagesa mund të bëhet edhe në momentin që ju mbërrin produktin.